Dystopia e buzëqeshjeve, dini dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon e Max Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologi, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent. Vakt. Qfar ku e artash? Hajnë unë një kuj shaktu një herë kjo, të veç gëmëzhejke për njerëzve, sa burri unë që. Sa trimi, sa hajim me djetaj, nese që një kafoni, unë që në dofar bashkë i buzuka. Dhe që si prësta, po si bëjke kushe sopovi sa mu mush, aty në mësme me të bëth, aty këtu shpras. E sa dura u long të sa nusja u shku, sa nusja u orë, sa nga të resa, sa mika, me qasija sa. Ta shmoja, as vjen kush me ta cokodiren, as kuj shija, as mi qasija, as blas një lakja, as kërkush. Të kish pos bile Facebook, ne. Hajde! Oj, zot i shpis! Hajde, pojrëm, hajde! O, ka dalë, se sosh dire ohri! O, kof mirë, o, të sabit! A ti tu ka kapë, shkaj më shesha tu, a me brylle e rosha? Mos është mos luju, oj, ma letë mos luju! Po thujnë një asu që shqyët për një asu... Shka thujnë halë ti me njës, nëjna të ndë mërë për të sabit! O, a vlo dhe mërë? Ha, shaki! Që unë të qësë. Nalë, në si shu që... Kom halo dhe dy shtek një aty. Po, pa pi blen me shtek, ha? Po, po se... A po pa pi vjet do honin pime za një. Aj, molli po, po, shu qërë mas njoj shnush. Ja, nuk e pik. A heq, ha? Po këtë s'jan t'lime me... Ja, ma nuk e pik, se stanën nuk e pik, s'kam shef as do honin me ta morë, pa ca vi për nejse mo. Ane? Valo, qërë. Qëshin e sejni? Ty i beqeq të njët, si ki kire, këfil vet. Kloja në nënës. Kesh në shisha barë. Pasha ke baca bip të jo, tha vish prom, tha o kon, tha i ka prosit një dy shishës, të tha një dy koktila. Pa e ka marrë, tha ne asë kuriti, tha së kur, asë. Oh, ne i pas në rrugë. Ha, djeshtë të rrugë. Po besi më halit më jasë, po së pas në. Ejme, që është pa kërcima të, kështë pas njërë, si që? Pa, valla, ken, ja dy të rritë volina femna, ken që aty. O? A të ken shumica, ken mashtë. Ja halit keq, po shkon në vene ku zbën me shku. E vlej një qeter edhe bona së më levë. Perikën, pse e ki blej perikën, sa më të di gjohë? A? Ja, vesh na i në këtë. Mu duk pak si te vdilu bu. Së më mjekur. Qysh e shetë perikën ku dolesh në për kofën a përsen? Po, po, do flok e ki po tek sirani këm. Dok në si mangu. Jam që di kur e kam pas e kish pas, shit njone në fotografi. Ha. Ashtë jam ten, jo, sa më dok aty në Instagram. Pas ka si në kofën? Në Instagram, po, shu azotën ta. Ajbe, në sumit privatsi i kërkon, Kur ti ka bë flok dradhë dhe në dradhë, zi si futa. Po, zi za kërë. Jok në lëkurës, rëtë kretë. Qa që i kam. Po, jok në lëkurës e kam tek të në të kontë. Kështu menu, pak me herët, Martin, kështu thonë. Par para, që është spatë bërë në në Facebook në. Ose Instagram, ose. Nuk hi, pa të. A? Nuk hi. Jo, për para, po thëmë, pas posë, për të ashtimë. Pa cabibon e nuk pasë. Shë ka të rejë, qështë për pakarëcën ti? Që që jërë dhe me qëllë gujën, se valo, jenë njësa me full me zidna. Shra, zëtë dhe pasar... Që tri herim ti thëna se plakës temë, pjek ma një kafe, nuk e bjen, nuk e bjen. Sa kishit pare në këtë odë burra, vëtë të mire ke banë, sa kishit pare këto, marë burra kishë banë i lokal në Prishtinë, në shumë me shira, e morë fitu pisoj, në? E këmë bon? O, da, bab, vela baba ka panejt, kam shef me bon dronën. Ati, këpët, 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 drejtë, se këmë bon bashkë për babën, për kapuqni, e këmë bon për hajtë. Vesh me hikpi grave, mos me nejtë me grave. Edhe me nejtë që të pusës. Shka pa njëri, mo hape, qëre, e kanë virti tu, edhe shkinë stort, edhe krejt. Ma shumë se tre sahat në ditë, s'po bëj keme nejtë me gru. A ke kona, ke kusha? A? A ke kona? Ja, heq, veç të të neqe. Hojde, pojde, tek të në nabërë, edhe që tu. Unë jam që ditë, për se ke posë rënet, të hajke dreshi, për është dhe dhe vishët e une. Mollë, kisha me dollë në borë piti i. Jo se të kam posë rënet, për vishë shpesh. Si i bane pak rënet, të kujtovë sa të dje ku ti bane rënet, a ditë tash e shonë ma mirë një me familje, me vlasë në lakë, a? Po ftafshë, po bëjshë e okëllë të qyshë. Nuk e di s'pam të rjekë mu, as me shku kënë. Po mu më ki vla, mërësishë. Pa i vla, po s'ti, qashtë më keqilohi i se shumë në bëntës. Se valë, ha, po t'kallë dhe drejtë, tash me t'kallë du me shishë, na dy t'u kakëm, as shishë këm qep me ti, po. A? Po e di, qëre,
kështu neqë të kam kreq, kishe se valas po muj. Ma po në halat, pa ushtri, pa që të... E, ma, si e mërë jo do të bura, pasha zotës jetë. Më të kallë gjithë drejt. Ne auto salë në tashil, he. Hala, u pëke këm vish. Ma shli. Shërmashat, gozit. I kam kësi këtë me kësi me grisha, grisha. Me po më të desht, do këtë që t'ka hi tigri nëd. Kesh, qështë ma qita gozit, kesh në ferezaj. Po? Qatë mërsedesin se po të proti. Kesh që të ura, që ura ferezojt me një për ferezaj me shku për gjelane. Po që të ketë lillën? Pak për të po, ja, kesh i mura... Sa i mura? 22 litra ullje i mura. Për shka? A? Për shka? Për kumbaja? Jo, mërë, thash për traktore për kësisanë që e kesh të mira e fajdjoli që aty. Ah, e kesh ullin e mirë. Po, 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 dolmi për urës 300 metra, 200 shpe, konë kanë shmojt. Po, dhe ojel, që kesh ajo e i mura bacabib, edhe nuk ma lashtranit edhe dhe po ta marrë herën e parë, më pa dole mirë fërt. Ja, dhe ata me garanci, ka dhonshin. E di, unë kjerë i tem janë rajt gjithni. O, a dhe ti që aty, o? Gjithë, më ka bo vaki se pre qilësin, vëllat. Qështë keme dëbë dë ojle, qështë po, qështë po. Po, jeshin zët, ata djemë jeshin. A njoni jeshin Gjermani, a tjetëri, e kjo tjetëri ishë këto në Kosovë, fa e kina qilë bashkë, ase zët, zët, farë, ba ca bibi, janë të punu halë. A lalë i kohë, që kanë armi investu në vend vetëm të gjallë, se qëra... Pi Gjermani e, tha djemë. Po, vëllat. Një zët e kusur loje, 30 loje, tuje, e kishin përfaqësin ata. E di. E di, e di. Sha zotë tha këtë Kosovën, tha e fornizoj, tha unë tha me dhe me shumic, tha për mashina, trauna, për kjerre, për më thoa, tha shani në këtina, edhe tha, kur ta ndrën, tha ulljen, tha këtë herën e parë, tha ki, tha pimeje, tha ki, adi servisin, se ta bajnë, tha unë, adi janë ruaje, me këtë i bajnë kërë. Valla, për të shpëlloj, ke filtirat, një jemi sponije që një kohë, mu. Ne, Martin, a të bëzën kush ndirë të borit të? A për nërtë be? Të bëzën kush ndirë? Sa kështë e hek joknën, po. Kusha? Në funi, kam... Një badi, e kam dëve... Hajde, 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 pujem! A i eksajde? Ko shokje mu? Po, po, a, bejta u bu. O, hajde! A shpe një, a? Jo, pa shazotem, stilë. O, hajde, po, tjeta? A i e që shi? Hajde, a i e bërë, si, pak, ma që një... Ane, ane. Delë që të jënë që. Marhaba. Marhaba. A jesi? Mirë si je? Na mshkain. Mirë jemi. Ai nisnash. Elhamdullillah. Çish po pakarçan? Po e mirë valla. Apo lëvës? Po ne fardure. Jo. Po ne mirë. Vallaj. Çish i kiet jam vet. Tona ka pas të huaj depoj deponimi sa bam sa ba. 1 2 3 numër si çu. Valla shë. Do pe një baca bip çeton pak nuve. A? Kjo është dy mahal më poshtë. Ai ka tonë tona? Po po. Çish jeni për bosi? Mirë vallaj. Ke çish jeni? Elhamdullillah. Ata vllazë vetë sa ti. Çi çon më sa ti. Pas më jam pikon bas kështu. Aha. I pas atë shëti. Vllazë jam Martini po. Ma shumë vjetër që pa të thon. Po. O vllazë që të ka mirë kë. Çi çi po mirë. Ani pra se u shoh, se ke shtu shoh në mahalla të ke kam për ty. Jo pa sha zotë nuk e kam për ty mos qet gjasë. Po rrim ti çon. Ja ja. Mos komen, a? A ja zato shoh. Ja se tash edhe vjen kush algun kush. Ke shtëpia se. Çim sumën ai në të burrë ti do kom ti shtëpin kom. Gruja më shku e kesh në farë terminit e frezerka, manikja. Ane, ane. Se ka marrë me gru këtu. Ane, okyre, ane, fa bane, halalala. Mje mirë që t'posh. Ajt, pra, mos luj, hish baca bibi, hish mos qoj, mos kene derë. Hajde me dit mirë. Hajde, tani, hajde apet. Po, po. Tani, pasa vjerë punë në dikush, po, ja, ja qenë. Ja be, kam një klysh. Halas që këna prevesht të pimerë, ka njëherë. Biza bim nëj lafa nëj sanë. Allo ish nëshë, për shka më të thonë që shka. Me i dore që është pasili. Shëqyr mirë tash. Drukin i bo. E di që shëqyr ki edhe ti. Po alon për zëti mirë. Milion ati kom bo, po së po më vje interesan, po luj me pare. Shëqyr zë që ta ka mund su zëti. Një gruja jam ja pifshin gjomat me pare, tash më pishkira së po më. Në është ata ka një mua edhe kjo vlovë që ke, Martinez e kjo zvistë. Jo, edhe sa e kom sa e më konë me ta për t'kallë dhe drejtë, na e më të në tashë, disë kënë është ka më këshirë kur gjo. Sa e më konë me ta buksu një mundi. Qyqë, qyqë. Po t'kallë dhe drejtë, po shakime bëmë. Kjo ka o milionat më rejko, kjo ka më gjithë konën e lje më vlonë. Kish pas rajtë, se s'kish pos, me nërë me thonë asi. Qërti kështë. Qështë. Valohi mirë. A ki Facebook një, jo? Po është asë zhëti Dani pa më kanë qelë që dashtë, se i më kam shtuë. Kam shtuë. Sa flovirë sa i ki? Ja 1150. O, s'pas ke ko gjonë, e kom pakarqy 100 mishin. 100 mishin. Sa Instagram, a ki? Që ashtu e kom pithën, po halo mirë si kom suone. Krejti kom unë, ja, unë, qëre, po t'kallëzaj, Facebook një, sa Instagram, Snapchat një. Po? Që tu ish mirë.
Këtë foto që po të qëshin kush s'po të metë këtë, edhe me këshurin. Mi gjabim, na kanë lone, na ka shkill kuha me kësi sene po shuaj. Jo, Allah. Veç atë sa mu mor vesh me 7 djelë që kemi jashtë e mu një jajon mira që shumë. Jo, po s'kom kërka unë një jashtë. Që? Qatë lo, qatë farë, vej mi thonë lo se ty besi shko. Shuaj, shuaj. Jo, Allah, heq pa shuaj që ashtu. Po ti mëse ki man hija, po që lutash se na të në tim qëtu. Po shas zhujt e qërë me t'ka dzuhet drejt, një jemi në ka një muët e frekë. Po, ta është ta ka nolë ta gjithë. Po e nolë. E nolë, e nolë se të përqurë. E nolë se gruja është tine. Këtë puna të grotë. Është tine gruja. Këtë. Valla, nga shka për të. Qykja, po që kështë. Po? Eh, ma pisë, ma qenë, ma i pushtër, o një nuna se. O një përbord mirë bre? Ko bre? Martinin. O ti gjallë. Po, shazë po më habitë. Më liky. Po edhe qaj e gruja ka një mu pak. Do ujë fare. Haj zët, haj Allah, unë a zët. Vic vje me këshyrë, me shpinu, me këshyrë, me shkone e sënë. Nuk vje kur për qëtë. Që të shkone? Për kalëzë e sëherë të më hinu, 4 ditë prapë shkone. Mu ka kallë një herë. Uta! Si keki, po isha Allah së më bërë maki sënë të nëshë. Jesha Allah, jesha Allah. Që shtu vëllohi më zvetë. O, jem prisha mi zabib, kënë të naunë qështu. I pa besë, është. Haj, haj. Rënd, është. Jelen në dishka ndura ma në thoru ma o të takë të shpinën, ojtë ku të poshë sështë ma, heqë. Haj, zëtë. Qetë në gratë dy, herë më ka qitë para plume. E me bazanak që shësha, o miraj? A, me pohëtë në gëjmë të. Me bazanak? Ma i poshë të rëmonë s'ka se aj, po t'kallë dhe drejtë. E rëmë bazanak dhe preshën vlasni lakën. O, Allahi ju, po, ku ti është veti preshë qëre. Dikur, dikush vënë shpluhët kallë dhe në kusho, Allahi jam, dejtash nëmë këshe e ty be, ty be, ty be. I shkon të topë më shef, këshe e më bërë i mirë, se unë daj me këmë njërtë, unë kalani që këmë posë. Aj, zëtë. Unë e di që farë pisë jo kone, dy, herë ka rej babën. Që të këshë? Ku, ku? Baba se ka po halal, mingës ja ka pas të i krohë, mingës ma. Ma kujtëve një sa, nuk unë edhe një vlojnë një shukit temë qështu, e ju dhe që baba. Aha. Ta është në pome, është në gjinja mi po. Aha. Edhe për i thujnë o mërzite, a i venë mjë, a dojke me thonë që s'ka hjek, super tha burra u dek boba. Super, e vëzët, janë njësë në gjinja këshër aty në pome, e kesh. Aj, me detaj. Dojke me thonë që s'ka hjek, po aj njeri, si shë spravuën si sa, ne? Një naun e kina të pëndi, alë në të meqë aty. Tri herë ka shty shkollëve të pushtë. Kuk, kuk, kuk. Ne fas po ftyrëm këtë që vitën. Se këshën jo, po shë kemi bënë. Po nuk bëjmë rëse nërkom nëmë se ki gjenetin. O, ku ne mi thonë o t'i gjallë ma i prisht se aje unë s'di, qëre. Pa e bëmen që i ko me dik? Ju me pas bëmen aje kërë s'kish bënë si seme, po. Mu më ka orë t'kesh mi gjabim me t'kallëzuhet. Ha? Më ka më prej 5-2-3 herë. Kush? Që ki vloj jo që ke këto Martini. Ma bre? Pa shë asë zëtin që rrë. Ty, ja? Unë e jo më lidhë ku menua që shjeti është edhe kë. Po më ka orë t'kesh me t'kallëzuhet. Më ka pa qitë më prit një herë, në vakt luft e skurim i konë. Ishmi tu ka përcuje e bojsh armatim, që luva në to, tha birë që i knina, drejt e ngrykt e ta. Haj me detaj, pa të shëqyri që dhe shëpa tham. Unë ty të një mirë, të shëqyri i drejt, zemër në pasht, e t'ka pështu zëti, ke pështu që sot për bënë më habet me mu, sa pështë e njëri ke që ka të bënë. E, pe që shëqyri si mpojt i mu e zarë ju kujtuva. Po që shëqyri, pa shëqyri zëti mpo. Ja, merë këtë shumë, më ka pa qitë prit. E më gërë shëpa tham, u ajo mësu me nejta për salonë, në salon me gro, a për shëune, që, fil vetëri që të. Onë s'moj me shku me nejtë me grau më përzi, që shka për të thëmë, a tri pak... Pa ta qësh duesh, qësh duesh, jo kom kresh, kom qef nga përjuta, kemi nejtë bo me bërë gjështë nështë. Ja, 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 këqit, në pështrina, pak... Qësh duesh, hes prish punë, hes prish punë, mes për të zagjumi, kada kadar. Ja se kom fjetë bërë, qërë edhe pse valoj kaninat, me smokon që këtë tiktokni, me hinë të live, po t'kallë dhe drejt, qësh me fjetë, kështë të thonë për Martinin, se unë e ma larkë nuk shkrejt i e din. Ma larkë se të vlavi nuk e si. E, a me mujtë me në ru, me një kalli e kështë në ru. Pa shë zëtë... Pa të kaldoj pa shalë, heqë pa besht, heqë njërë në syqë... Pa të zo besë, kërët pa të zo besë e mund... A ma shëto ma ka pru, bre, më kopi. E pse ashtu, kur ti e tjetër, ajo tjetër, shka më bygjë kështu? E, gishta që, që. Asë njësë që më barabarë. Ma s'ka gopi dojve ki? Po, le këna po dhe një doj, që të të më bërë në lakë, se sësi... Le këna po dhe... Ma i poshtë, saj nuk ka poshtë, kur se harrej këm poshtë, 7-8 vjetë, nëmë ma shumë ti. Ka pasor një herë, ka pasrej nëmën temë dhe babën temë, në gjëzën ti. Ti u hinë, shumë. Jevzët.
Bu me bobële ku pas torturën. Zbëj ke zoj shkreti, edhe ka doshtë në unën shumë të ke hajt më sprishët. Po me zabi ba fra pak mësht, ngre i kong pak se mështë, jemi në uët bre. Po po po, o da janë edhe diçka, edhe diçka me të kallëzuar. 92-ën. Jo, komi fal dyrbere unë krym koniri e dente. 92-ën. Hm. Ka pa bli shaboni Bilollit. Mhm. Në Allti. Po bën një shabon. Ma poshtë me hollat ajo çish. I gati zaj, pak. Edhe gati që çysh kështu të kallëzuar. Mhm. Kanien Martini, ky vllovi jot. Po, ka merr vesh, nuk e di. Ata kishin dorsum. E martoishin në moshkull tyne. Aha. Edhe çfarë dorsë me molle, çfarë gazmendi, shahira, topona, hajla alla, qëtë dorsëm me aldi, ka jërë policia, sa qëllëm qëllësy të rratu në shpinë. Ope, Martini? Të jam ludhen këtë mishët, këtë moshët jam murë. Martini e ka bënë? Martini e kështë. Po e di, po e di, po e di, që të e këmë posë, e di. E të presh dorsëm, e të presh aty më zvetë, heqë. A e morën dhondrën? E morën dhondrën. Me të në tangele. A pat kush me hijat në ato nërë? Mëz vetë o mi Gjabib. Allah thuj mëz pravazza. As mëz njerë. Mëz pravazza. I tjeqi mëz qiluft, as në shpe, as ma hollat në katonë se hella është bon. Edhe jam onë sët një farë patriot, e ke poshë, ma një farë zingjiri këtu, me shajt, kështë edhe unë një patriot. Unë e vrejta si hina. Si hina. Po nashta me qitë kapuqë pak se po ndojmë kryetur ne jo mësue për i thmi gjithë me bojnë kapuqën. Ja, shka edhe më... Edhe bëva ki ju bona pak të vdil, e po është ju quë me njëherë. Edhe unë pisë po, këmë hinë që malë, kur se heki mu. Po, valla bila ilësën maj keqë, e maj pushtër o keqë i po thëmë vloj kijeves. Ja, hitë të gjemë keqë. Nuk e bona. Ja, me që pëti mu qartë. Unë e të keqës nuk i thëmë mirë. Qashtu? Vlo, e vlad, ketë, e potë, shka, pota, unë e vish kalzoj drejt. S'moj me mbrojt, keqen e dhe funë. Kur Allah i s'ka me tu? Kur Allah i s'ka me tu? Qepi, që të në të mirat mërë? I ka manë funë që. Ja. I ka që vla kam, po t'ka zë i drejt. Dyherë m'ka pështu se me dërtajme m'kom të evro. Nuk e di, s'bota, nuk e di. S'bota punë, po, që shtu mbi këti loshe. E pa qërë një kusheri jam i një farë, shaboni. Po, e pa qërë. E një shaboni. E pa qërë një, e pa... O, ti be, s'ka me thonë. Me nëzime apru do ujë për thmi të shmija. Aha. Del Martini tek shpa prej sreve në pesven. E, ju prej... E, bë njeri për ujë, bra tonë. O, Allahu, vishë dush më koni pa shpyrti, pa zama, qëre kur gjaja. Dësha për thamë, unë njëherë me shtatë dësë, me shtatë dësë të mi, e këm pas po. Ka shkuja, ka vjevë, Bilollit ljupën, qatë ljupë, shtatë thmi prësh. Shkoja murë, unë kështë për veti edhe kështë pas prej. Shpesh, hajde, hajde bërë! Bërë në Gjabim, pa e gjallë, pa e... Allah, i që, që shtu... Pa e nikë sajnë... Pa e nikë sajnë... Gjabim, pa e gjallë... Pa e, shushe... Qushe... Allah, i mirë, me shme shratë... Mërhaba, burë... Mërhaba... A e mirë, si e... Mirë, për zëtit mirë, shushe... Ju a e në mirë... A e mirë, bacë... Mirë, me Gjabim... A e në tonë... Tanë... Kajt rahat... Kajt numër... Shushe... Ti ai mirë. Na shobo çuçi të bëjtë pojt. Miru bu. Shiçeria. Po bu mirë, çuçi mirë. Ti zabi mundonis, mos ti pengoj. Rima be. Si kam edhe të vap punë ka shtëpia, vjen mirë që të posh ditë na herë ze kam çef. Al. Al. At për cil. Ti ski nevoj. Al. Po të mirë bu. Hajde nosën e mirë, falë mirë shumë çifti. Mirë shumë mirë. E bre be, bre. Valha buri mirë apo të kalzoj drejt. Sa zotin skoma ta bogulin. I urë gjithë të komë, po, ty, be, me si fmi e mojnë menë. Me mujtë mi bon krej, që shtu s'kish hongër me pisomli, po shë me bon tash ati gjallë, po qëllën ka njëherë ka njëherë, që shtu i keqë, a pi do honin bëtë. Jo të rritë njëra. Ani, ma mirë, vëlla korë, me së shtingu i. A shë zëtën se... Qështë jeti, ma të s'kun po. Kë, edhe gjonja e pinë, pa ke pa ljupa. Më s'pengëva, po të më safer, ma të s'... Unë jemi unë për mësaferën, kam qef, qështu, o, da e, mos i honi dilit. Kurën e dire nuk i lo më shilë, kur është dënë, edhe këfë se si jëmë ti këmë thonë plakës temë, ti i thëbërëm prit në të tëtë vjenë Habibi, se unë e pëdalë që shtu, ta një herë hajde, adin, në për pazore, në për si për shrejtë. Po, po vjenë kosha, kam kosha. Në për restoranë, a? A po vjenë kosha, kosha. Vallohi rollë, bo rollë, ty be kanë rëshu vokti mo, ti gjallu, s'po vjenë më kosha. Jo nuk e mos i për pora, ja. Ja. Asë si për masë bocët nuk është, asë heqë ma je, o, për këta tritë s'po dinë masë për porë, asë për masë, për ne me lozëm. Qështu, valohi, basë.
Sa ko ne treka të ja, që shpo pak asë cenja. Mirë, mirë, i zote mirë që shtë. O, mëre bas, kër u konë dyonja more mirë. Kër u konë që shdohet. A më kër u konë, tashmë nuk konë që shdohet. Tash kanë rosanë, të vatsu. Qërë vatsu. Për para, i në konë njerës ma ta fru me zveti, ma doshë me zveti, tash të jove, po t'kallë dhe drejtë, shka e kam një vlo. Shka e kam një vlo, hajme dhe tajme s'ta preftu ullën bocit se 40 dit prapë shkën. Po është qërë ke u da jem është qilë bocit, dira jem është qilë i këmë thonë plo. Të thonë kesh për më vike keq, ha? Se fjolla nërësia halal, ha? Për Martinin. Ha? Më i pështër, ka shkel koma i nësonit më i pështër për bërgjë në kohë. Ha ha, hajtajt. Një dojë se ka pa morë 2.000 markë para luftë, o dikë dojë a shku kërë që ka dhonë. Mu mi ko 3-4.000 euro bërgjë. A shti ka dhonë kërë, a? Që fartë, maj pushtë, sërë që kajtë e dira i qëtë grunë në thminë. A se këkojnë as gruja vetë? Pa, njëjtë ishtë, hërën kam bu. Hërën e alëm dhjesë. Haj me dhe të hajemë. Për porë e tane. O, valohi basë, që shumë të samë, nuk i vetë mi ti, pak ma heret e po që ky bita. Pa, ti ke. Ba ti bit, pa, ha. Shka kalëzëj, jaj, a, men vezaror. Aj, maj vjetër e man men, mami. Qyshja kish zonë pritë njëherë, kish pasit ngros të shkijet, e për pak ish pëtu, zde kish rujtë zëti, se së daj me nejqë të me mujë, se bep Martini, haj me det, haj, ma zullum qorë, maj prisht, vlo e kom, po s'kom shka i bëj. Jo, jo, aj, kuj mës mi pos mi morë bërgjë vitit i merë. Ha, e o qa tonë bërgjë? Pijip i në gjep. Vish ja. Bërgjë me hi. Qa si është taj? Ja, në tëkë, mo noma nuk e qetë ma i flisht. Më zvetë, vëlla batë. A kini prejnë e sana jua? Po, po. A kini? Po, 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 ko, po, ko. Me ljam për zuti, të natë mirat ka që u zuti. Ha? Po, ke që i ko punkt. Ja, ki... O, ani, o, po... O, për dalaver njonit, a, din që kënë dë bitcoina, dë? Dë shka, po e di, se unë i kom... 100-200 mjerë, ja kish bu njëri dalaver. Po, kanë me prisin avant dë onit, kur të në zonë. A i shka e lypa? A vetëm për 3-4.000 euro, po 100-200.000 euro ka ja, me pri. Se gogol, ja, ja, dikur. Maj pështë, po që shë kish bu budollë, bre. Po ka një... Keshka e bisikletit, tha budollë më. Po njëri kesh, zdin. Sya me sy. Ja, hukët, zdin, kesh bisikletit. Aj, me detë. Kanë menu edhe ata që hajtë Zhvicër, ka thonë Moskopore, po ja, mërë sfartë. Jo, mërë ka... Po thuj ka ma shtru vëlla me zitër. Po që atë me imet ata i kanë dhonë, se ty ibe me një fësion e kusë si kish dhonë, po që shë për të thëmë. Shëqyri këmë boranet vetë, këtë kanë menu që më ka mojt aj pisë, vëlloj së më ka mojt aj mu. Po si të ke porës për një argjit biba! Ka ka shku që shtu ka thonë karajt, a unë e vetë me një shtarë. Kam i gjonë 4-4 mjera se kom e shku për Zvicër, të pas e mi ka argjit këtë biba. A më shku këqyra, a kom e shka me kuqë burën, unë e kom prej një bikë një 1800 kila. Ajde ja pa fshori një bëft mirë. Amin, vetë i shaula, pa kërkom që valhave që për buzi. E, po du me thonë, e kom tërë kejt, tash frikë para dy dite e preva një veqë 600 kila, ato veqë për freskë kështu. Shë me bon tash, bas, me tako qështu. Dajmë kom pos qef me prej, Martini as pulla s'ko se i kanë cëf. Që ki me bon, bas, qështu a ke dy njo. E, mërë bas, me ta kaldu në dishka në ty. Pa i gjozis, le mërë. Qështu po des, bre? Jo, des, des, na i di, des. I ket shumë dhere, i prish shumë, me siguri. Erdi kush po get. Pëquna, pëquna! Po hajt, anja, ja rrim, rrim ma e pëse! Bu, bu, vun! Ani bot! Po notën e mirë! Hajt e për të mirë! Sho bon, mërë këta njërë, njo hinë, njo dil! Hajt do! A ka kjo këtu? Hajt do, valdetni, hajt! Qëshi? Hun që bot, mirë t'i pështu, kadal, kadal, u, valdet, së mësuve, kur as me hi, cas me nejt, nal, u, valdet, o, valdet! Qëshi? Allohi mirë, bo ten këri mirë. A vesh njot për rëna? Po, vëllaj, ke u dhe jam e pak marë t'i kalëzuva dhe atina, thash është dira qeli, kom thonë dhe plakës, kur edhe kur s'jem këtu kusht vjen, shtile njot. Si honi dili të bo? Dje kum flej që do? A? Qeli shkon dira? Ani, mirëja ke bo, mirëja ke bo. As ftaft, as kur gjësish. Ju, bë, ja, ja, janë zeto. Ani, po ka kje që qeli saboja shto uve, së t'i veq uve rën? Unë zuni nota, tani, kajt, hajt ku me flej. E të isha që u da qile, ju t'ja i rrda flejta. Ani, ani bërë, ti bëqesh. Kaj ti punët? Minjëru bësh nësh. Ani, shëqër, shëqër. Kishe prej postar, ma? Po. A, ketë ka tu një veshe këshin morë. Dy, po shka me bërë ta që t'i gjallë këtë shumë? Kure prej të dytën? Para dy dite. Nuk jetu e lë shumë, burë. E?
Shë kime bo të shko t'i kish ranët mirë. A i ke bo, i ke bo ranët, a? Po, mere, a kina ish, mere që t'i ndë dronët kubës, që e fut ma mas kreje, don, që t'u më përplast, po, valla, haj, mësë të... E, e, bre, që zi... Nuk mëj më dam shumë ti, nuk mëj, nuk mëj... Rush me menje, e, t'hong... A po dhu që i meqem, jema? Valla, pse po këtësen, a kina ish, sen? Mjep, këtu mjep të këfar vëllnejtë, më... Anë, qëre, ma se t'u kakon veç na. Pa, fajt. Ma bëna allan pështrina, pa, kërnëse. Ani e pre. Qështu rrë, kom që me në një barkën. Shku gollë rrëna, qështu. Tani. Shka kohë në sana, në sana. Sana. Apo bledet në sana, apo shqitët. Ty be prom. Pre që po hem tik tak këtë, pre, sine heq. Thamë t'hina lajf, hina lajf. O, prom e kom post një mek tamin. Një vlad grus. Një farë qëryke. Ty be kështë po vje me nejt, pak e me shkutë. Kaj kemi ja? Kusht sot orën, a? Nuk ka kemi hinë lajnë dikë dhe ka? Hinë i aj. Hinë i aj me një dhomër dhe vetin. Me kanë hinë? Me një dhomër dhe vetin. A janë të famë shumë heqë? Kosh, sa falëve e sani me gjevote? Kosh, vesh ljup të vetan e njëfsh, unë anë 100.000. Ja, unë ta qësë notën 80.000 euro. 100.000 falëve e sa gjevote? Konë si deklaraj valdetni. Për të kallëzaj. E kom një falë kësi rëjësërujë si me goditë. E që është aj? Mercedes kështu është. Si, atë, gjipni. Ja, bëndi, shtollën e ki, që pëdën tjetër? O, ti. Ha. Men të shtollë, o, ti. Kerë, po thëmë, kerë. A, kerë, që shpi du? Mercedes, rëjës. Mercedes, që arë të e rës. Që asë si në rës. Rës, vetë, tja pa ja me hongëra? Po me vlasni lak, be valjtet një me me dvetë, shaj ki punë të që shia. Me kënë? Me vlasni në të. Jo, mërës fulli me ta në heqë. Ma mirë ti, sa, po të vinë me ta. Ju, pas ishku më budalaki. Qa ku me fëllën e si kërvlovi jëtë, shpihën, majmën. Ketë ka tunit dhe shë atëfar majmën, atëfar kurvonë, atëfar pisi. O që është të knaqë ma zemrën. O që është të se kom qërën. Vëqë fëllëm keshë për të nësumë që të kom qërën. Edhe ty po të knaqë qëtë zemrën, ha? Epe, qaj kishë borë u shdis. Epe, qaj kishë borë u shdis. Ju, pa hajt, hajt. Ani hajt, hajt. Ske një dë më honë heqa? Ja, se veqë të hune. A të tuk të rëshdia, qa ko që s'ka gudzu mu t'kallzu? Pa më tuk të cekëm, pa... Të i lopu licat para 15 vjetë, të reka aty. Pa? E, e ka pos një bolic të rënd. I ala drejel bolicës tem, e unë ka për shtogën. Më përgat e jakëm shtë. E, s'ka gudzu mu që ta më të fërë. Nga, edhe pja tjeshtë mo, koronë së në reke, po, jo, në shrotra. Mire ke, po. Mulloni, zeke, po ranë mulloni më ka dollë, ha? Qa që pesë mare e shaj? Pesë o burë, pesë! Ko është Martinja? Martinja. Po tja sot për dina? Po sot dhe sot njima, sot njima. Sot njima, për e amur t'hollë kim shepë. Dyherë më rokon të më qitë bilo me hamdin. Dyherë. Edhe ty ja? Mu, po unë. Tu ju flu gruz vetë në autobus, për mas, me telefon. Kësha ama snejpe na mama që si gjithë të të bojë. Au, edhe që atoj pas ka bojë. Po unë në autobus. Ka dollë të ftiri, kejtë. Ja, që shka shumë, gëmë. Ja, ja. Që shka për të të botë, se i ri, harëva mi thonë edhe bejtje se datinë. Une, kësmet, du me hek dur për tina, me thonë se kam vlogë, bëni shka dëni me tonë, ndash vërone, ndash mëtëne, ndash bëni shka dëni, ja se mbo një kohërë. Une një në përburi mirë, une një në burri besës qëmë, me tash me ra, qifti Martinit, me ma bon, këtë zezë, mu ma marë ftyrën plishnit, nuk e di që s'po desa njëri. A do me honë qështë? I kje që s'po deka, po loka, po met ka yrnek, si po t'kallë dhe drejt floka o të mdoll, me po dy një uja shfar pisio, me morë më simpitina mës me bo qështu. E pse pja bon hune, a jeftuf a qaki? A? Qa pja bon hune? Pu o bu? A jeftuf, nga mbac. So në për qitë punë njërba. Kallë t'kallë dhe dhe shka mu shumë ka boj, kur ja bën vlavit, po ty ati qetrit. A dhe shumë ka bas bo mu para luft. A? Edhe ty ja? Pu. E pse e lajshë me hinut, bro? Nga shka po të thamu, o, s'po kom ku e qej, nga shka po të thamu, a pe vre, po të paguj, vroj e koja në unë. Ja, Allah nuk gudzaj. A ma burgën dush me mojt ti. Ja, Allah nuk gudzaj. Unë ti mojt thmin, so, a? Ja, nuk gudzaj. Shtaman, po, dush me mshirë për mas, që shka po të thamu? Qysh me mshirë për mas me vroj të lovin e hujën, a? Para, o, unë e kur gjak për të slipi, hu pëtas në qëkën. Se aj meritan baj, edhe po t'kallë të vishë i vje njëra se në dhe se kësha shti. Ngo shka për të thëmë shumë ka bo mu para luft të saj njëri, që aj Martini jem. Në ka pas mjet një far M48 push. Kallëzëm e njerë që t'ka bo? Para kënja? Para luft të. Kënë në konë shkijit këtu, më ka pas që në sup. Në sup një, në stacion të milicis. E kom pas një push bo banajla, për shërë. Kur s'kom gjujt me tonë, si të shma ka mojt, u pa të drysh.
me shëllni o konë kështu. Vlo vjetë! Kishku, kish pionu e ka pushken, erdhen, morën, o shkuva kërhina në sëpni aty, mëngjen, ungjen, karikni, aty porri stërpikat e gjokit në përstin, hajnë. A qëtë në me këci magorin? Ja, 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 nga. Peshë një rashëf i koqë me dy pluqa, një polis në eke stërëzhar të dira aty. Në shohë bacë, a bon, jo, këtu son, u. Po tham natë gjoshtë, në shtotën, para luftë. A, është kuar këtu. Edhe, pi thamë bacë, një kafe tamël ma qëtë mu, të menu që a ditë pëmbojnë sajgi. Vishë kërëmi kërë i karopi në drekë të avullinë, saj kamaniri, raba, bam! Au, tha Habib, bajraktori, ti matrina, kësi sene, sen s'la pa më thonë, pushkën, tha. Atë pukë të mbota? Se kam, pukë, që ja, bile dhe vej është milpike. Pushkën, thash, nuk e kam. Dërzo, pushkën, jo, tha, deshi për në tërë. Pse? Qa shtërëm ti nuk e dërzesh, a? Thash, ma bunë atë punë. Ha? Një më së mërzirë. Më tha, unë gjënë ta, e po të këtët, një vjetë, që këm ne e të vishë në barkë. Kus kisha në për të ponën që ne isha në barkë, keshën ketë me mu. Po më kujtush. Te i nashtë në kapasi. Edhe nuk e tërzuva, nuk e tërzuva pushkën e bobës. Sirë në shpegje, ka ketë pësura, në të se shirë një. Bravo të këtë. A që si bura, o halat këtë, që si bura i vim këti venit. Valoj, që mua jam i gojti bobës, po t'kallë zërë. Kuna i gojti? Bobës, bobën e kom posë përst një akë. Edhe bobën teme në qafë e kish morë. Ha? Sa e vungë pasërën? Pse shako? Shkë vlovë jetë. Shako? E ato e kësh pasë që në sëpë. Dërëzoj kësh pasë në altin. E ke blefej filan fistejkot. A boba jo ty për në pasë povesh në televizor alti? Pasë në televizor, s'kena, s'kena, a halje televizor s'kena në televizor. Ku ka posë me po, boba? Qysh halja pa televizor? Halje pa televizor, jenë. Bani me a? S'po lenë, boba, me blje televizor. Shko be batë, blje një për të paguju në unë një kushë. Shko blje një kësi të hërë. Qika e zemë në mirë, boba, është po ma pagu në televizorin, a? O, ti gjoj. Qysh ka po të thëmë? Unë be tabli, o ba, tabli një të hëllë në që si si pëllitonkë. Televizorin? O ti unë i kom një mutë hunit e të konupit. Unë me që se kur se kom përmenë, Halil Kastroti që i ka morë komë të tash. Unë ja kom pasdonë për herë të porë 100.000 euro, një se bacë. Halilit? Qatë shpi që i ka marru se be për unë një mbo, po se përmenë unë. E të një sonjetë, sonjetë, oho, pubë. Qok? E, s'po këshu me dolë jashtë në kati. Ku? Jashtë, mos i këtu së m'pjen gjithë kërka. Jo, ftaft, ota ishë jashtë. A? Jo, marë dhe ju, ftaft. A, kështë du, rrimë, shre. Ftaft, ishë, ku në qëhme në qëtë veqë. A, në rrimë, rrimë edhe pa flejmë bashkë, të marë në gjinë, i nëzitë volje në botë të ne. E, ty me flejta? A të vjene i rakon vënë? Ja, në fësitë lënë vjenë. Ja, batu një qesë parfim, si i këmë boranët edhe qëropënë, edhe këpocnit. Me nëzemi i kja. Mësë përdo me dole në ka jashtë me punu në Zhvicëra, në Gjermonia, në Italia, në Francë, ose ka mësë kam dësë ta une. Mësë i pas kërën e të keqë, halo, po televizor në 2023. Jashtë, jashtë, këtë me ale plenë me shkune këna? Aha. Sa dëna ideja? Una? O batë, i vështy, thu ju kanë du shokëve tu, qa që që zdo me nejnë kësurë, që do me shku jashtë, unë ja gjoj me punë, me banesë, me ketë. A po dënë ty? Kaldëm? Ah, lumi gjejë ma qëfar e vlodiko. Që qëta që kam telefon qëtu? A ma vishë më konë sigurë në që që shkën? A ma... Kaldëm ma në kur? Qëre bas, vishë pak, që ku e kam qëtu? Qëre... Po ta lidzej, se ti dy vishë duhet me ta lidzu së të smervesh. Qëre bas, kompanija Leo Flak Hebau. Flak Hebau? Pëshe, me Seli Najtrak. Nga qytetit me mingini to. Qëra pëshe, qëre. Që shka bon? Qyre, izolimet kullë me më të rofta edhe kështu, kësi që jenë. Jo nuk udzaj me imë kullë, ma. Që kështu shtrimin e plokav, parkinjë, në të kësure, për mi tukë, me lamarin, me të një që, a di me punu? Po, që a lamarin? A më këtë ishë më kom, po, kjo, lamperi, o, fyllë, kjo nuk o lamarin, ngëtash. A më këtë ishë më kom me përvoj punë, a di me izolu me flokë, edhe që të punë, bon? Veqë edhe i zato, Ka dalë se po gjigë, është të hëllojë. Që të me vlokë, apo? Qashtë, po, e kolë cigona i frinë. O, fillë, ngëmë, me rënumë në telefonë, ta ki telefonë? Ju, s'kam. Ka për shkruje, që ti pëta shënë gjepë më sraj? Në, një, kam telefonë. Shkruje, plus 4-9, plus 4-9, 1-7-3, 1-7-3, 2-5, 2-5, 10, 10, 7-5-6, 7-5-6, 7-5-6, 7-5-6, Lëpe Leotrim Nimonaj.
Thuj ako Biba, Viber, ako Viber. Edhe WhatsApp. Direkt në Viber. Në lëbe? Edhe WhatsApp-ni, edhe Biber. Thuj më ka thonë mi gjabib me të thirë. A mo, kur shkesh dhëtë me punu, se pa punë së më në kërkush. Me banis, me banis, me ho, me pi, me keti ik, vështi kemi punu. Qështu ty bas gjej, mas të monë. Në ta mërmen, jam i është ta murë, kur gjo kërkuj. Ka dalë, pas, ka dalë. Me ty me hi mu loti ta për shampunin. Edhe sapunin ta hanë, shë kemi bonë të gjo. Allo, me sapun kemi. Po, dhe shu qërë. Ani, me shka pilon të ishat në najute? O, hajde, zet, hajde! A do një burra, jo? A, po që i zeti, ba burë, se kënë njën ka të rohë. A, do një mosafir, o, kof, një mosjohi, o, burra. Hajde, me një konë, bishka ku qyshë. Ma ba një halal, se s'po me gjithë. E ka pa shkirë pjellë, angrash. A je burë, hajde, zet. To e kje edhe valdet buzuku, a je burë i fort. U që burra, mosjohi për mua, ma ne. O, si njero pak së ty, be, ba në vënë. Qas Në qof, në sa ma nalë. I që më koma në otë të gjohë. Iba, a moj dole me këta burra. A mirë se ju zjeta, po du mos. Mirë se erë, oj, zëtë vishë. Mirë se ju zjeta. Që shjeti? Koftë mirë në këtë kone. A ishë nësh? Na, mi nësh. A po të pilqenë? Isha Allah vishë për të po me e përsen e përdërni se ma mirë. Në të të briskit. A pak, mës në Shqipër Kosurë se pak u botë tëmë që tu për patë kalablak. Plët kemë që tu për shkunë. Po. Më shti më qërën këtu kupë. Kalzaj, kalzaj që të folaj ka bu Imrija, kalzaj. Kush? Imrija. Cële Imri? Qaj që mirët me gjonë bu. A, po. Shkova. Rë. Rëj. Po shkaj. Imrija i përshërën. Ane, ane, shërdusht, po nështë të në gofë se kini nëjë muhabdat të nëjë. Jam, shef s'kim, kur gjo? Ja se mërzitët në, në shkuva. Ane, ane, valdetni, ajde, selam i borë shumë. Po shumë, në, ja, ja, prit. Rri. O, fa. Se kë që shtu qëllët, pi për mosët. Ane, pra. Me të mirë adeq. Zotit dhosh, bërëshete për të mirë. Hajt, më Bibo! I zetë, nëmë që shkoj e të shmetëm i shmeti. Shtrinë o i zetë, pa havojë. Ja, bre, Bibo, unë kam krysh, unë në Hotel Grand, kam nëjtë para luftë, kam krysh. Qështë i zetë? Nëmë jë nashë, nëmë jë nashë, nëmë jë nashë, nëmë jë nashë, nëmë jë. Ma bo në loqë për të pështetë, në që të për të e gjojnë gushlimi, në dyshë. Knoshtë, të kërë dhe drejtëval në nëzarjë. O? Me po, po be, me bucit po. E kom po, i thej ka ti. Si me zdo familje jute, zdo nga skushërit. Shka të më thonë kjo? Shka rëqo, kriçan, vëqaj qështë. Gjithë shka, e. Gjithë shka, ha i thej këtë dënë me thonë. Unë pekjë, olë be për më pelqenë. O? Po. Një me? Ajo shi ka qëllu në filme, së një i do aktor, Trinka Kurtin, një. Tinka. Ha? Edhe këtë olë bindë. Këtu i du pi këtë aftur. Elida Shasivori. Zdipse. Ja, ti je ma dhe modeune. Ja, valla, kjo i kesh do filme, i kesh lujt në filmin e Skënderbeut. O? Po. Shka ka lujt atë? I kesh lujt në rallë të mire, kesh lujt, haj, bib, haj. Shka me bërë të? Jam, nëjse mo. Në Shmederiv, une... Shpotën, ja berke Skënderbeut. Ja ka dhe. Ja me efke, vërke, shpotën e Skënderbeut. E, buë që pi banë do dredhina. Shumë la që ka të pi. Si me bo, të qërë. Ngam, unë në Smederejev një herë. Bibo. E, pa të qëllu kërë pa të gjëru filmi i këti mlesit e poplev. Po. A përdi mlesit... Qësh nuk i di. Kimel. Qësh nuk i di. Qësh nuk i di. Bekim themi u ramet i posë shpirti tash për atë herë. Janë krenu kombi shqiptarë. Po. Për Bekim Femion, për Faruk Begullin, ma një bocit, ma një, për Bekim Femion, për Faruk Begullin, edhe për shqit Albin. Janë krenu u kumbë, shqitor, më ka bo krenor. Edhe mu. Ma ka shu një favullneti me i këshirë Big Brotherin, zotit ju mund. Vesh mga. Ka marrë për një punë, bibo. Në qatë film edhe unë kom pas marrë pjesë. Me Albin, a? Ja, ja, Bekim Femion, ta përkujtojt nërë ka uqë, kore që e ka uqin. Qatë ju më konën. A më më ka pasonë regjësurëve që huna du të më të po. Biba, ka marrë për një sebep. Hajde hajli kuft, hajde hajli kuft, kuft, shka kuft, kuft. Shka kime bon, hajt për quna. Për vlatanin.
kanë thonë, kur e thonë më herët e ka thonë, poeti akademiku, shkrimtari madh, Blerë Muharremi. E ka thonë, kur nuk donë familja jute, vida, nuk donë... La vida, la vida, la vida, la vida, la vida, ka thonë, kur nuk donë familja jute, nuk donë kërkush. Gjithë shka të me thonë kjo. A, gjithë shka, si kjo është gjithë shka. Martini jëtë, ka marë më të anku, janë aleti, ja të anolin holki. Që? Mos shimë më sy, mos, në, mos nga me vesh. Sebre? Foshet zez një. Kurve një, dy. Hajt, hajt. Haj një, tre. Hajt, hajt. Burgje, fojde, kotër. Hajt, hajt. Shpionoshe prostitucionin më thohet, thash, ta natë zezat. A ishi poshtër, ishi burri kesh, ishi burri damshëm, me lëshit pika tunit. A një vishë mësë më afra që kanë nga të kërë të falsh. Mësë më afra në ftyrë. Tek i vlo. Mësë më afra në ftyrë, për të thëmë. Mësëm pët, mësëm pët në gjinë, ja. Mësë kam qëtë më prek në gjinë, ja. A për dhe kërë bëjë këtë? Po, pegi, gane, mësë o gotë, gane. E. Gane. Te... A është në mërtet një mësë më rajë. Ma shë, këta dësë. Burë ma të poshtër, burë ma të keshë, burë ma hajnë, burë ma dredhash ma dalëvërgji. Bibo, unë e pëshuna, që të fjollë për talo amanet, në leti se të anolin. Ja, o se anolin. A? Groje, lirë, shpesudit ti i lirë për mje. Ja, se nuk i vetë me të shkanita, se të shka poshtë, unë nuk e di, unë ati i mos të shkënë shpekur. Ah, asë dhe bërtamë, s'ko me lëmë kurë. Izem e kur këtë pragë më së të kje. Me Harë po izën, anë, po rrimë, ja, ja. Rrimë se, sa këtë ëllë. Ka dole. Shumë, shumë, më nëtë kom kërë që shpo livriti. Ti je për Big Brother, Bibo. Ha, tara lufta kësha bojë. Hajë, vishë mos delë se, une, vishë po shkoj e pi bajzojë minës edhe, po shkoj pak. Hajë, Bibo, hajë. Ejo. Martin Sheni, bërë e poshtër. Mazë jetë, Bibo, nejse ma. Qasë mund. Kokën. A, shkëm gjithë sa të muë. A, mërë Martin, mërë Martin, mërë pisë. Së më lohë dhenë, me dalë kërkun. As me shkun shisha. As me shkun e ikon. Më nejtë me qëllit për qef. Shumë, mësë për flejnë, për bëjnë si gjumë. Aj, me dhe qysh me fjetë. Që së kërkun. Ejo, kur po plakë që sëm për mojë, që mo? Më nuk bo me bo kështu hapu. Ka, bre! Gajre të me gjabi. S'po mojë, ja. S'po mojë, këm pas menu që jëmë sa Berlin. Që si Marsalin nga zemrës, po që. Po së mërë për kajrat? Mërëzija më spoqë, shumë falim njërë që jelë. Bibo, na pa kena orë për di shka këtu. Ha? Zotë u lësh nësh, i ka në allohë. Kofshish nësh, amin. Mos më rëzë. Kofshish nësh, a kime bu? Zotë u lësh nësh. O, kofshish nësh, o burë. Zotë u lësh nësh. Falim njërë shumë qërë. Mos më rëzë, Bibo, mos më rëzë. Vallohi s'di më zë. Kiri imën e buraj. Ma ka tho krohin. Pa falne pa. Po, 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 bajrevi këtu jeti. Ti du t'me shu kryt nërë, Bibo. Pja po, ja shah për pjetë e mujtë, far vlavi këm po. Far vlavi ki pos. Me to s'ka pos, shtat në hi. Far burri u konë Martini. Ti me ujsh kryt kurri jo. Ja. Ti dhim të në ekipu, dhim të shkën më ta. Bravo. Ti tash du t'mja mojt po dhe natina. Në mujsha, po nuk muj. Kur si a i së në buna? A? Ja! E di asë? Ja! Ja! 800 vjetë me posë i mërë se s'muj. Vallohi, billohi, talohet. Burë ma t'nërshën. Burë ma t'fjollës. Burë ma t'sinqenë. Aha! Ma dorëdhonë. Hajde, hajde. Ma i dollëm zëtë. Ma burë i bo mirë. Ja s'ka posë. A? Po e hinë mua betë edhe unë. Mi gjabim. Ha? Ha? Ma njëri mirë,
Po s'ke pos nevoj mi taktu do t'i se para vokti ti ka pru. Po, vëllë. Ma, jaja, ma i mirë për bërë. Se ka prit vodën, kur? Kërët na hi nuk o, jaj, zëti. Po, burë i mirë. S'ka pos me ta. Po, ki posë me e përvoj me ta. Po, qysh, jo mëre, për bërgja, po ti e buhur, sa i kurja. Ma i mirë, ty pëm ka pos. Nuk ka pos, ma i bo mirë. Jo veç që ke pos vloti. Po ta kalzoj një rast. Hajde be knaqëm, se e di po ishtë po këf qef me një, ha? Policia na du dhe në prit. Ha? Isha me gra me fmi. Ha? I ka gjuhe prej mali. Vlavjem. Vlavjem. Hap, hap! Po mdo këtë që përshë. E, pa... A, drangu hebi. Na që e li udhën. Nuk ja harroj, kore shola zëtë e ka që lullë e gjelit. Shpen drangu bia një, Martini e mdë. Që ata du të më bo krenore burti me atë lotonin. Kalzë me lëtin e sen bre. Qëre si kur sa dhe moj men. O, oh, qysh po ma hekni më rëzin, dyqysh. Para, para, kjo ka ndullë para, më thonë, 2-3 vjetë. Ha? Jumë qilu në autobus burë me ta. Aha. Femna 2 metra. Aha. 2 metra femna. Aha. Ja bëjke me sy e provokaj ke, që se lunë burë syni nuk e lunë, hiç nuk e këshur. Ja, ja. Ja, nuk e këshur ke burë. A, mo që farë femne, qërë na mesh, kujtë e kemi këtë lakmin të në vetë. Ja, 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 ja. Ja, se ka pos! Ja, gruje për... Ska pos, ka norë që ima! Ja, dhe ju! Krejt lak gojmë ka pa! Ka norë, ska pos që ima! Pe një gojmë, po thujtë! Ja, me lëvërho! Po... Ja, me lëvërho! Se ta shajt a dhek, po... A dhek, ta... Kom latë mira e... Shakime, bo, të gjatë... Pa, lo, hi jo me që ka dhek! Po... Mungo shtu e puna për buk... Shkova... I qëva fjoll... Ja, me për buka puna dhe e vogël u kom të... Pre dhe fatë Mi e prunit, dy thos, mi jel mi prunit. Nuk ja arrojt. O, ty një thos, kër e kum pas po... Dy penkije i pat pos. Kër e kum pas po një herë një tamic, të musht, spic, ku pe qënë bre. Ja, qëra, mos, ja, Allah, i s'ka faj që më di. Tha, tu halili. Qëra? Ha? Tu halili ka shtratni. A ka një mua dhe atër? Ta la me s'kesh, pa hali, ha? Po, po, a ka një mua halili? Sebep aj, sebep aj, sebep lavjem se nështë të moro me livdu, a burra! Aj tash ka dek, du t'mi adhon hokë! Je, du t'mi adhon hokë! Sebep lavjem, halili se dhe ko shpin e plezhve t'marum, një dit n'noli, m'kallzaj, tha. Ma ka pas Leona Manet Martini sa që m'gjoll, korme se për men! Tash ta mas i dish për t'kallzaj. E sa senet, sa njerit asia kish pas gubuletën. Që s'ka pos më shka marrë në shpi, vlavi e mi ka prunë në shpi. Që hajme dhe taj, që po t'kallëgjaj mu, ja, no, që mu po, si vlo, hajde për mu e ka bo. Po kur po një, i jo ma holos, ka tungnit, po edhe qytetit mërej kish një muaj. Shemull ka morë që një mu shem ka bo, një herën. Jo mi haj për shpirë. Erdhen policia mërën. Shef e dhone me livdu, po hajt, hajt, hajt. Erdhen policia mërën, në këtë Jugoslavijës, pe dini mo shimë kone. E, pak, bu, pak. Edhe, një pusht babës tem, M48 ma lipshin. Ajo, ko në drejsh korë me të s'kum gjujt, korë, jo mjeni mu. Që s'ma ka mojt? Bumbi që s'gudzej me gjujt. Ma s'ka posë e jo. E, që pëm tërqith të trupim, që unë stani një qatë në sëpni, korë hina aty. Shka me po. Em një tina o përmen kja? Ja, që tërsen. Njëra shëf që të kallë me dy plëqë, ish pas kuqë. Aj milici aty, se po mbjenë si më përsëri në dyshke, nesë. E pi thëmë thash kafe unë e tomër, tha ta ashtë kallëzojnë aty tomër, dhe s'kullu qilë dira, rababam, shka me po vlovi e. E, për kësi burë. Shpriti mi thonë ku manjiri, vetë ti ish i pa dëltë, vetë, hajnë ule. Vec shkoj unë që në to, a me vesht mi e kum një, edhe me sëtë hunë, shkromishi, i bëjshin betuq ka qërë. Ja, mi gjabim. Për vlo. U përgjit kej. Njëri tja qëtë gozin. Thash pa i shka me bo, thash pse be martin, tha i ati me pështu, tha unë qëtë porri. Mu më shunë, si në sposoban, se unë të bëjshë, a kështë se mirë, a i metë aty. Në spital, ja, ja, në spital në Gjilanu shnysh. Një vjetë unë s'ka mujtë me nejtë, vishë në barkë nejke, Martini e me ka bërë. A ka vëllë në ditë sëtë që e bërë? Ja, në s'ko! Në ashtë ta po më vjen me një vdu, po e ki posë vëllë, e ta është do të mi di dësa. O, konë shëhili burë, ku? Një gjenerat me këto i shkona. Po, i në akonë. Një dhe për gojnë pak. Një akonë. Po. Në la, po të bajbe, a be baraktori. Fukaron ka tonë tonin, nuk ka posë. Ja, ku me po? Martinit. Qa shtu konë? Ka
krejt rinia, kush ka lyp me dol jasht. Jo, i shkon dërdhomen. Sikur sot Leo gem bëho që pisho në Gjermani me viza pune, ani Martini me fakt. Unë ja ku bëhojrin. Unë ja ku bëhojrin. Leo gem bëhë flasht dhe bëhojrin. Po, po, se këto e kom që unë. Që 8 vjetë atje janë. Që 8 vjetë atje janë. Martini me fakt. So fukaroja, sot mja po vorën Martinit lule, lule, kunëra, lule, se jo kam thonë është gjëna, adi kur desë dikosh mja hishu, po krejt pi dëshire pi vulletit, në Prishtin, ditë zije presetniki i venit, ka thonë të mojtë, se burë mirë, se nuk i të kukdia, a keni një ufë ju, a? Ja, burra, bre, pak para juve, ke kretori komunës, me po, bisikletit, në kryusil, këtë tu. Më zvet, kur kom një ketë ketë, jo në Kosovë, kur kom një që në Makedoni, në Shqipni, në Borel, kishku, kishin vistu. O? Vec sa njëri o kom varëm, që aty o duhë me ditë i farë vlave këm. Unë zi të o ka pej burral. Ti e pesa njëri, po përre më mi qa bimë. Qfar mërozi, qfar mërozi, qfar mërozi, qfar mërozi, qfar mërozi, qfar ftufti, qfar lëqi. E kom vetë vit, a je bol kalabak ka pol. Më zvet. Po më hivët me kojtë nga, se sëm po kojtë para grusë, para fëmijëve, po vjenë... Shprev, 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 po hinë banjë, një kishe mullo... Shprev, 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 po hinë banjë, një kishe mullo... Pelë shrej ujnë, po bëjnë... Se letë për më shkujnë zgurjenë... Ani se nuj nuk dijen letë... Ju dhe... Ka shliru valla po më dukë... Në doftë se dykosh... As nuk po njim, as po shre... Ka hu bare bori, shola e marrë vetë... A i thujt në gjenet mëshira atë lumet Allah. Po. Amon, për me vepra të mira, në kuftë se në i kush ka shku në gjenet. Nuk ka birë në une që ka bo vepra ma të mira, si që i vlovja. Për me vepra të mira. As ka pos! As nuk ka me kush. Këmë shku një kë. Në qendër gjenetit, a i ako 4-4 objektin. A ty se dim. Qiko gjenet, diku nja ka fituat. Ja ko ko, me su i s'ko ko, valohi. Pasha zetin ko. Se dim. Ka dhëna be bur, pak. Falja me. Ngeri o gjithka shka pjo thëmë. Edhe më thanë, më thanë. Ha, po po shumë, ka thonë gjithë. Thanë, kush po vje, o zdi, s'po di sanë. Thanë, thanë, po thënë, thanë. Ma burë, sa e s'ka po, thanë. Që e kishin shkel me kërë, a i thanë kish pa shku minimu dikujnë në autostradë. Po, po. Për që të rëkanë kish shkuat. Po, e kish rëmë. Milon zhinë në rrugë. Pa kish për lo. Ta pa, 4-5 herë s'il, haj. Ja kish dollë qizë më në gjëna. Edhe fanë fënë me. Po. Ja, jam kalzaj e shëfermi. Pa me ke vlovi. Ja. Qile, ja pesë, qile. Edhe kish thonë, 10.000 euro. I kam që tu. Jëmë njësë me aqunë i familjës me drejtë shpi. Bële me. Mjekë. A ja përë ati? Mjekë ja kishë vjevë. Aj, me. Kishë pjevë nëj atë farvishtachkin ja kishë morë, po ndosë kë gollë, me qatu mjetë. Edhe dishka putu mjë thonë. Një njëri drejtë, njëri mjë, sporë nëj këtë gafë. Pa, pa. Shkoj në 30 vetë, halo 60... Po shkoj shenë herët. Halo 60, pa i mu shheci, se që unë. A po në kalëzën historinë? Shko me jeku në qështu. A i drejtë, shkoj. Ja, letë na kalëzën një histori të mire kokë. Një histori të mire kiti. Në shkullë, që ish pas konaj. Ha? Me mësës, mësusit. Kalëzën a qatë histori se... Më kujtuhet gjithë. Po, se pa e mërzit. Pa e mërzit. Ja, lejtë, nga në burë ose që ti... Më skoj, ja Kjorë mësusit ka kalëzën për ta. He, shma mirë, mos e kalëzën, kofë se mërzit e shma mirë. Nuk po bo. O, so vire pra kalon, ajf. Qëtër herë. Nuk i kujtohen kina së vire. Qëtër herë, shumë. Qi është me e kanë gjitë emnin, ne emën Tino. Qi është me se kanë gjitë emnin. O, aj, katër qi është me i kishlone, kur pa morë veshume. Kur pa morë veshume. Mire ko qi është me e në mati qanë, ne emën Tion. Ullën. Ullën. Hajvali për shtim. Tash mura vesh frik që e kishtru, pse? Thatë smutit, grot me shku me linë bjeba. Me përkërci ma lem. Ja ka nek emnin e Bill Clintonit, ja ka nëzit emnin e Martinit. Rrugës. O, aj, mirë të në shumë, po tash ka me bo në dek, u bo gjinozës. Të kësha po zhjumë. Aja, po. Vëllë me për cilën, edhe dy e vëllë. Të vej pra për cilën. Isholla thmija, din me arujt. Amen isholla. Po edhe unë që ku me të ma guvë në tash. Bravo, ja, ti do të mjë fëllë thmive. Do të mjë fëllë thmive. Ja, ja, faj. Po shke ki me botën? Jo t'i arun, vëlla, 700 herë ma i zi e kom. Qfar kjeri kalon? Që të tesha të zezë apetina i kom, a? Kjerin, qfar kjeri kalon?
Ka shumë ai, po e kish nona manet me gëj. Me në rrë, tha një, me dënë gjunën. A? Kujti. Kusë të? A? Dënë gjunën. Falin e peri. Kusë rrëra me zla druft? Ha? A, ajt me lërë e donën që e ka bota, gjuj për të. Amdër, amdër. Gjuj për të. Zemër tregën, tregën. Qa, qa? Ma nuk t'ju në thatë, po më kuptan. Mi qabim t'je plak në ngua si kongë. Ja, ja, po më dollë një kanë e në TikTok në. A ki TikTok në t'ja? Ne me lezë, bura. Jena ndeku. Shumë se kam edhe një t'po me tjetër. Ani. A ma kisha orë. Po t'u t'me fritë. Salam ju borë shumë për mi e. Ja nuk t'bje me ta, nuk ta kontë. Fy me se mërzit. Me tri dit kur rriti me ta sa konë bure mirë. Ja, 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 nështo t'heq. A vjen as gjenu pesporës që jap, kërkush më s'tu vjen. Dira jem qirë, këmë nejtë. O, një dita shumë për tave, shtot banë, shtot ta mëna. Ka po pëqyna. Rrim, bre, rrim. Ja pëqyni. Anë. Se ljena i kush. Anë. Po së mërzeni. Hajde për t'miru po. Shola për gjenet. Hajde për t'miru po. Për gjenet ishë. Izet vishë. Shumë falim mirë botë. Më së mërzit. Hajde për t'miru. Falim mirë shumë. Valdat. Hajde qaj me kumë qaj me shumë. Hajde qam thamë. Puthi tha. Puthi. Tha të puthi në fokë. Nga pëse s'po du mu t'leon vetë. Ha. Nuk po du mu t'leon vetë. Kjerën që ta kish leon ty se niva që ta kish leon kjerën e montonin. Po. Po, mos e shet. Ma ta kalon një amanet. Ja, ka me leon shaj për të. Bravo, mos e shet se. Nga bëse, harrua, mi u ka dhua t'yne. A që një apër cilë leon? Huh, qëtë pas termë. Po? Dy. Pitina i kam zdi që shko me hongra të mish. Edhe biknin edhe vichin. Pitina. O, është kështë e qila frizin. Më do kështë i përsho Martinin në ngrim. E mshena. Ja, s'mung të me kështu. Mësë mërzet. Ja, Allah, në gam ti mu. Nera të rritë e falim njërë të shonë ti. O, me nërkëfsh. Mësë mërzet. Ju, më shkem shabojnë. Hajde për... Mësë o qo për më. Kanë shua dhe kom. Ku Martin, shka mbonë. Mlojnë kuhën, ma të kjeqe, ma të shtirë. Aj, ha... Lakë mu e dyni, dyni o me pas një vlasë e unë, pa... A... Shtëpia e buzëqeshjeve. Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon e Max Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja. Këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist. Klinika dentare Dini Dent.